Bismillahirrahmanirrahim. Sot e kemi mësimin për shkronja sin, shkronja s. Shkronja s pra ka këtë formë, shikoni. Kështu. Dhe llojet e shkronjës s janë kështu. Pra vazhdojmë tani lexojmë. Shembujt i kuptojmë më mirë kur lexojmë. Se, pra është e njëjtë, shikoni shqiptohet sikur soja e gjuhës shqipe. Vazhdojmë. Se, si, su. Se, si, su. Pra nuk duhet me zgjatë si, po se, si, su. Pastaj këtu e kemi soja plus të nvini e në. Sen, sen, jo me thonë san, pra zvan këto. Sen, pastaj, sin, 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 shikoni, e kemi të nvini këto, po e kanë bashku shumë. Gjithë sësi, pra kjo është sen, pastaj sin, pastaj si. Si, pra e zgjasim. Si. Pasta kjo qëtëra lezojnë e vetë. Su. Su. Pastaj S-E. S-E. Apo S-E. Pra kjo bënd S-A pasi që e kemi e lifin. Jo S-E, po S-E. Pra jemi tek S-ja e leht, sepse e kemi edhe një S qeter. Pra më vonë inshallah. Mirë, po kjo është S-ja e leht. S-E. Në regull. E tani këtë e kemi rëthu. Për shka kemi rëthu? Pasi që mbas shkronjës në. Nëse ven shkronja së, pra mbas nës, shikoni kemi nëjen me sukun, pra me këtë rrethin. Mbas nës, me sukun, kur të vjen e sëja, pra mbahet dy nota. Sikur që i kemi spjeguar, pra shkronjët tjera më parë, që mbahet, për shembul, të këtë dersi i kaluar, pra të këtë shkronja gjë, e kemi min wara il hujurat, pra mbas nës, kur të vjen e vëja mbahet. Me u ora il hijabin, në fakt. Me u ora, pra mbahet. Gjithashtu mbas nëjës, këtë vejnë e dëja mbahet. Për shembol, min duni. Dhe këtë vejnë e bëja mbahet, pra. E njëjtë është edhe këto, ku jemi, pra mbas nëjës, këtë vejnë e sëja. Mirë, po, pra e njashme, gjithashtu, min duni, pastaj kjo bëja. Min ba'di, pra mbahet, pastaj gjëja. Min gjehenneme, pra një shembol po jap, edhe këtu, min kablu, këtu kemi kafin. Dëja, bëja, gjëja, edhe shkonja kafi, pra këja, dhe vëja këtu, dhe sëja, pra, të krasti konkret ku jemi. Gjithashtu edhe disa qire kemi spjeku të këshkronja nun, pra, mundëni që ta gjeni, mirë po sëjen nuk e kemi spjeku pra më parë. Dhe kemi sot, dhe prandaj dhe kemi rrethu këtu. Pra kjo lexohet, shikoni kemi ijen këtu. Pra kjo duhet që të lexohet insun. Insun, pra e mban nëjën dy nota. Jo me lexu insun, pra jo kështon shpejt, po insun. Insun, pra nëjën duhet që të qesish me hund dhe pastaj në dal nga dal. Del tek shkronja së. Insun. Insun. Pra lejohen që të gjitha. Insun. Insun. Pra kështo. Dhe vazhdojmë pra tek fjala tjetër. Lexoje vetë. Hajde, kemi pra sëjen me elif. Safara. Safara.
Rëjen pra me e kemi thonë bëhet ra. Jo me thonë sa fere, po sa fera. Sa fera. Pra kështu lexohet në Kur'an, pra nëse do me lexu mirë, atëherë duhet që ti praktikosh të gjitha rregullat që kemi sfiguar. Sa fera, jo me lexu sa fere. Sa hun sojnë e lehtë. Sa fera. Pastaj këtu e kemi. Lexoj edhe këtë vetë. Sëja me i, rëja me të shtetë dhe me të nuin. Sirrun, sirrun. Pra rëjen ishtë në konë sirrun, sirrun. Mundu që dhe sirrun, mirë po mësë mirë të janë sirrun. Pra rëjen e banë si në formë rës. Sirrun, sirrun. Gjithashtu edhe ishtë në konë sirrun. Dhe e fundit, si lezon. Hajde. Pra këtu lezon Sefirun. Kjo është vetëm zgjatje. Pra këtu jëja që nuk ka vokal drejt, pra nuk lezohet. Sefirun. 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 Mundesh bile më së mirë thjesht me bë Sefirun, sepse kure ka ijen për para, rëja duhet që të shqiptohet trash. Mirë, po kjo tani është zërë për ju. Mundeni me thonë Sefirun, po edhe Sefirun, mëse mirë të eshtë rëjen me bon rë. Sefirun, Sefirun, Sefirun. E kështu më radhë. Dhe tani e keni për obligim me i lexu vijën e dytë dhe këtë gjysën tjetër, pra nuk ka shumë. Dhe mësimi është shumë i lehtë. Prandaj e lutim Zotin që t'ia ulehtësoj që sa më lehtë ti mësoni shkronjat e Kuranit. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.